e unë kam knasin, ta një këto momente, sepse haj haj, mirë se erdhe, i thëmë Dafina dhe Qirit. Mirë se erdhe, Daf, unë kam knasin që jemi bashkë në kuadrë të emisionit Një kafe me Lavin këtë dhe djele. Unë e di që zakonisht jemi bashkë shumë shpesh, flasim. Këta shakinis me vanzuhe, s'po shien si për pala. Definitivisht, ndështa kjo periula e fundit pak sa, ke largume, po si do që tjetë, ajo unë përpëndoja atje, ti këthej është prej Amerikës dhe keme kombat. Daf, tek projekti fundit, unë të kom komplimentu me njerë dhe të kom dërgu me njerë mesaj, se unë jëmë knash për veti dhe po knash ne, dhe po e shioj edhe sët, edhe pse ka ko që o dalë, ka bërë shumë klikime, u komentove atë shumë, paraqitja jote, prezentimi jote, Dafina më ndryshe dollë, që është këj blur këtu, që ka kjo shumë komente ka pas, po mbi gjitha është ka nga perfekte edhe këndumja e jote është perfekte. Si e kom din me pare në herë, jo që po e të mune, po edhe shumë e ka në tonë, anglisht frangjësht, si frangjeze, o dukshe. Si frangjeze. Si vë plej. Qështë përjetove vetë, si kanë qenë reagimet? Djemë të menë zë s'kam pritë me lansu këtë këngë. Ta shune përmeni prapë djemë përshka këse pëdini edhe non-stop jemi bashkë. Se unë këngën e kom enqezu, këthuaj se e ka një vitë, kër e kom kryu këngën bashkë ma Astritin, të Big Bang unë studio, dhe menë zë s'preqen kur kemi qitë, kur kemi qitë, kur delë kënga, që ka kina me bo për projekt. Edhe unë e lash anash njerë, thashtë të presim kërë është momente i duhen për me lancu kongën. Kongën e kam pritë shumë mirë, menzës kom pritë me të tregu si drejtë, me përfundu se zona e verës, e mardë vakti me lancu kongën. Klipi ka dollë shumë fenomenal, shumë bukur. Unë për vete pata pak problem se zdesha që ka me bo në klip, zdesha, thash me valzu, nuk duhet me valzu, që ka duhet me bo, që fa levizje, edhe fonde thash kejti, thash po mdo këtë pak si filma ti ndijanve ka dollë. Pak po. Që dollin që i këcen, gjysën i filma dhe i këcen, gjysën i filma e vaktrojnë. Po i përshtat ke muzikës. Edhe kongës po. Kështu që jena mundu, dejnë maksimum, mi kryu diqka që i përshtatet vetë muzikës edhe tekstit. Unë e di që ti gjithmonë sare që e kinisë me bo një projekt, mas part e kindi për veti, edhe pas taj e din që do të andin edhe ndjen, atë ndjenjen tënde edhe publiku. Po, është shumë shti me spegu qatë ndjenjë, është unë në qatë moment që kënoj një kongë që vetëm vjenë në qatë sekundë tash në studio kërë një beatin, muzikën, edhe janë njësi me freestyle i ratë, thujna. Në studio, qatë ndjenjen që ma jep konga kërë elshoj në kërë tani, së në tani janë njësi elshoj në kërë, elshoj në shpe, elshoj në telefon, elshoj në salon të kaci. Qatë ndjenjë që ma jepë në bas inqizimit, që se ma jepë ndjenjën shumë të mirë dhe të madhe, i di që gjithë qysh ka mu pëlqy, ka me ndodhë i shka me qitë kongë. Kështu që ndjenjave i besoj shumë. Që se nuk njëna e sigurt, e la projektin anash, edhe ja e lansoj ma vonë, ose nuk i lansoj as pak. Okej. Kur plasim të këto, dhe më thonë, cilat nuk e lansën njëherë dhe e lenë për me lansu ma vonë, por edhe ato cilën e lenë për me lansu, ndoshta pakës ma vonë, të ajo të vynë të shi prapë, mi anisë, me mëndu, a e ndrojmë këta, a e bojmë këta, a e bojmë këta, kjo po bojtë, kjo kjo s'po bojtë, kjo duhet më bojtë, kjo ndrojtë, kështë që është interesant, po edhe energjin e ki jash normave tëndën, unë e di personal, do me thonë, kështu që është shumë interesante, ashtë ma te për po e flasë, do me thonë atë aspektin që duhet pa tjetër që po e përmendi edhe këtu, kur kem edhe bashkë, kur isha njërin prej emisioneve,
një televizion tjetër në Shqipëri, edhe kështu që po e përmendi, edhe ishte interesant, pse nuk e dishin, ndoshta është afërsinë që e kam me Sicilinë prej juve, aq më tepër edhe prej këngëtarëve të tyre publike. Edhe më thot, raportet ti, unë shoh që i ki raportet shumë të mira me Dafina Ziqirin, unë këtë na plop edhe të me Dafina Ziqirin, po në fakt, një farë mënyre, fillimit e para Dafinës tuja, një shpi kemi jetu bashkë. Kemi ndajtë bashkë, më thonë, një gjumë për makije, kemi bunë një shpi, këtë gjitha bërë. Ma se që u kry krejtë emisioni krejtë. E vërtet është kjo? E vërtet është përshka këse një farë mënyre, kom qenë i ofërt shumë me ty, unë e di atë energjin tënde dhe atë pozitivitetin tënde dhe natyren cilën e ke. Po, në anën tjetër, gjithmonë që ndoshta jo unë, po shikuesit ata kanë qenë kurioztar se Dafina përgjithsisht si Dafin në çfarë ore e bën gjumin, edhe në çfarë ore zgjohet, se gjithmonë të marrin parasysh se kjo është e jetës natës, kjo gjithë natën nasën. Po unë e di që Dafina ka orar tregull. Kam i orar tregull tash, unë tentoj me flight kanë 12 mas lartin një të natës. Kanë e ndodhe dhe që lona në gjatë ditës në vare tash edhe prej kohës edhe qëfar punë kom pas një natë ma heret, veç kanë e ndodhe dhe në 10. Unë sa ma heret që muj me flight, aq ma mirë është. Edhe për mu edhe kështu për gjithësi është ma mirë për krejt. Ma mirë për krejt. Me flight ma heret. Që me mujtë më zgju ma heret, se kur po qona, kur ndodhë që qona në ora 12, ndoke që krejt dita më ka shku... Mbrapsht. Krejt dita më ka shku mbrapsht, nuk kam ko me bo krejt që ato planet që kom planifiku para 2 dite, se ka nëherë ndodhë që një natë ma përpara ose 2 ditë ma përpara e boj planin, okej, këtë ditë, kam e krejt qëto pun, kam e shku në studio, kam e shku të lija, dhe tani prishën ato plane dhe gjithë shka, kështu që mundona me flajt mas lartë në ora 12 edhe më që në ora 9, 9 gjysë. Më në gjesit, po tash edhe që ato koncertet e verës paka shumë më kam prish gjumin. Ato që regullim është. Po ka pak që regullime, vesh besoj që tash që ka ardhë mami, qona me... Dhe të mami në shpjo është. Mami në shpjo është. Ka ardhë mami, kështë që mirë është... Edhe pse më tha mos e për me, tha që ku muar, tash po për. Kur jem të kjo pjesa që e përmendë, dhe me thonë e përmendë edhe mamin, dhe thaj dhe me e the edhe vetë që mundona paksa edhe ma heret. Po, Dafin, unë përshët që, në fakt, koha vish ka fillu mu bof tëft, ti sot e djelje, e ke, nëzajt e keme në studio një kohë me Lavin, edhe halaj e me Verën, po më doket. Po, në s'ko mujtë me përjetu Verën heq, kështu që në mendoj me... Po e përjetu në tash. Me ngjyra dhe me vishë me përjetu paka shumë që tash edhe pse e kanis më bof shumë tëft. Unë e duhe dhe dimnin, me pas në jakë në shumë trash, edhe tash që jënë bo edhe me vetur, është pak ma letë më vishë. O, hajde për hajde, për hajde. Tash me njëherë e di që në Instagram, të thënë, qëfar veture, po zita vida. Besej që fanë të atë vishë i tim qëfar veture ku mund. Po, e di. Ata e marim vesh, të të fanë para me, po para edhe familjes tam. E di që ata e në shumë shpejtë dhe të parë janë. E përmenda Verën. Dafina e ka verë këtu, po Dafina, verë a do të ketë në Amerikë, se atje e di që të qëta shështë e për ju dha ma e pëtëft e mund shme që janë i zmu. Lavë, unë jëmë pregadit shumë, shumë mirë për Amerikë. Jëmë kanë sujdi, këmë për shopping. Kështu që e mora parasy që kam i shku në Amerikë, në cëllën ku jam të shku, softoft kam e qenë, se... Të edhe në dhe vetë i kanë aty, ta shune kam eksperienca edhe në Sandy, kër u kanë në Sandy edhe mas Sandy, kështu që dimri në Amerikë është të merë, shumë është të merë. është merë edhe kur të ndonë me hypë në taksi, me gjithë taksi, jo kur është në rarë taksi kur të sështë, ose me shku në tren, atje e ki kalablak shumë njës, kështu që jom pregadit edhe prej këpudzve, dhe i të jakna. Jaknja. Okej, kur po ikë? Nëntor. Nëntor? Po.
Po, muaj nëntor. Do më thonë muaj nëntor, veç Dafinën e kemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po. Sa? A, nuk kam e nejtë shumë këtë harë. Jo si vitet para prapë. Jo. Ndoshta mas vitit ri, veç festat e fund vitit janë shumë të rinsishme për neve, kështu që une këthena për festat, kërshëndela, vitiria, etjere, etjere, pas taj këthena prapë. Unë e di që pytja e pare, krejt të atyre që cilët janë bashkë me ne, ku Dafina s'pas ka me qenë në plopi parti. Barë, cilën dati bënë gjirimin. Tu t'pyt fonë, sa të është, cilën dati këti, kur këtë e? Cilën dati këti gjirimin. Kështu që, e ki në rastin e ki momentin, ki zgjidhje dhe me tonë, ashtë ma te për në Amerikë që përshkon, po e ki edhe lijen këto në tjetër që kujtjet të gjithë shka, pri që ta është bëtëm, bërë në gati, Angel dhe është me konë, Kate Bard dhe është me konë. Oh, nice. Kodi është këtë vitë, bardhë. Shumë. Bardhë, krejtë bardhë. Ti ashtë është edhe kërë konë ku që bardhë, bardhë e konë krejtë. Po, e vërtetë është. E konë krejtë bardhë, kështë që nuk e ki problemë, se në gjyra e bardhë, që shka. Fajnderit. Unë e di që këto momente e kam... Tinza Shdafit. Kjo është Tinza Shdafit, pak. Kom punu në diqka, dhe... Gjithë punu në diqka, thonë të uke. Kom punu në diqka ku, në fakt, i kam përgjith disa prej njerëzve, ndoshta që je ma shumë ti bashkë me ta, edhe cilë plasin diqka për ty, po duke më sarua rës njerëz edhe ata edhe ka një pytje të parashtrojnë për ty. Kështë që kena mi shiku me vëmendje. A du me të regu para prakish kush janë? A vëtë me t'i lonë në story, e ma story s'me komentu. Në është ta muj me paramenu në njovi që kështon... Ja, ta është njone mundësh me paramenu, sa t'u aki që t'mon në rapa vetës edhe në studie kemi për në rapa kamerave, po... Pa ta tjerë kush janë, ata tjerë kush janë. Okej, kështë që po e ndjekim bashkë edhe këthejemi bashkë. Për Dafina Zeqirin, qysh e din shumica, shumica e din dhe me thonë që unë e kom edhe kusherin Dafinën, edhe dhe me thonë njëm prej shumë kohësh me thonë. Kem pas raporte shumë të mira si kushere, kem kalu shumë kohë bashkë dhe me thonë për qef, edhe para 3 viteve ka qenë Dafina në Amerikë kujtohet, edhe unë i kom pasë në 21 vjetë. Jem kondë me thonë këtë gjajri, edhe po më shkru, po më bënë që ka pëthu, më janë njësë me punu bashkë. Edhe une, kom qenë këtë gjajri në qatë kohë, edhe nuk disha qysh mërët më usilë, më abeti, qysh mërët me shku. Edhe thash, hajde pe provojnë, apetim. Edhe ka shku këtë gja mirë, e këna formu një ekip shumë të mirë, si të mështë thash vitin e fundit, ku e kem inkuadru edhe DJ Flowin me VLN-ën. E kem pas sezonin e verës, sezonin e partë, me thonë bashkë me këta, ka shku te për mirë. Edhe... Kështu, Dafina është person fantastik, është shumë knaci me punu me to. Dafi është shumë nice si njere. Mbi të gjitha është shumë letë për me bashkëpunu me to, se artistit i beson shumë me cilin punan. Nuk na kushtëzën, nuk na lodhë. Është ka vetë besim edhe shpesh kur punoj me to nuk qyre të pas qyre heq drejt shko në gjirim ose kur bëm foto e shë vetën që e do me thonë shumë për një artist është bajak i unikat edhe me shi edhe me ideja edhe me kërkesa shumë mirë me në dispresin kur t'jena e në pëlqen bashkëpunimi për Dafinën ka me thonë shumë, kështu që nëse kena ku 2 orë, më i me folje. Dafina është njeri shumë i mirë, është që shumë e mirë, nuk është, nuk kemë vishë koncerte që na bojmë bashkë me nejtë, po shihim qdo ditë gati se kena shoqërinë që ashtu. Kalojna shumë mirë koncerte, është njeri shumë i respektueshëm, nuk është njeri që do me thonë mene madhë ose që a në shkallohet për neve, për shështë njësë, kur rina bashkë, po gjitho që aty gjitho me neve, thjeshtë,
është i vetmja këngëtare që kom po bashkëpunim me të dhe koncerte dhe kam me vazhdu bashkëpunimin me të. Me Dafinën, dhe Dafina më pëlqen mas shumë ti që e kena dhe muzikën, stilin e muzikës të bashkë në dëgjojnë ashtë që i njejtë. Ka shumë sene që jena bo bashkë, po du me thonë, për sim biznis, si në shëshni, si Dafina është njëri shumë fani, isha e zëtë. Është njëtë në kohë, dhe me thonë sikur shokë që jena kështu, unë e Plumi, Andi, dhe me thonë qatë konserteve dhe Valjoni në drums, nuk është kur ona shesi dhe me thonë që është femën ashtu e shuiser Dafina kështu, po jena kitë bashkë ashtu, hajgarët bashkë, bohëm, i vnohëm bashkë, keshim bashkë, është një shok i mirë shumë. Edhe është njëri që respektoj shumë. Për Dafinën, ka shumë vite që punojmë bashkë, po thuaj se prej gati sa është Dafina këto, më thonë është personi ma i letë, edhe ma mërmenja ata njerë që e dinë, si grimeri, si dizajneri, si gjdo kush garanta dhe kongen kërë banë, së klipin kërë banë, është personi ma i letë, nuk di, sa mundet me ndodhë dikush, sa ma letë se me Dafina Zeqirin më punu. Shka do që i bënë për flokë, nuk për zitë, kur ajo punën e vetë ka muzikë në zonin, ato dhe asoja ka dhënë Zoti, na kryjmë punën tonë, kur njetë nuk ndodhë, nëse na e thamë Daf, a do me këqyrë qysh flokët ose disha, ku njetë veqqohet, se interesojnë puna shka na bojmë, konsultohemi ma herët, folim qështu para klipit ose intervist, po kur vjen ullet në karik, ajo kur njetë më nuk ka më insistu, bë ma kështu, këthe ma kështu, shka do që i bojmë, ajo vetëm vazhdojnë punën e vetë, është zdi, nuk ka njëri ma të letë, vetëm bashkëpunëtorët e saj komplet, se punën me ta, ta mujnë me ditë. Edhe kush do që ka me ardhë kua më punu me ta, e shë është njëri ma i leti. Kur ka ardhë para 6 vjetë, edhe kemi fillu bashkëpunimin, o kohën periuda kërë nësaj i kom përfundu studimet, edhe sigurisht që o kohë një përgjëtësi edhe një trejmë për mu se ako me mujtë mja dalë, o kohën pa e age stres, një artiste si Dafina për mu kujdes për stilin, stylingu në saj, unë e si një qikë e reqë sa kom diplomu, pa eksperiencë shumë, po kur kom fillu me punu, e kom pa që shumë e mirë, shumë e qetë, shumë stylish, edhe si më ka bu presion asë njëherë, për kunder më ka një mu gjithmonë, edhe besoj që ja këna dalë shumë mirë, edhe që 6 vjetë bashkëpunojna, kjo e bënd që Dafina është një bashkëpunëtore shumë e mirë, fakti që konstant kemi punu për 6 vite për krejt evenimentet që i ka pas, në krejt që faqet që ajo merë pjesë, gjithar është e veshën LS. Përveç që është një artiste shumë e mirë, është edhe një shoqe shumë e mirë. Me Dafinën kemi kalu shumë eksperiencat mira bashkë, edhe ka pas rasti kur kemi punu edhe deri mëngjes, se përveç që kënon mirë, Dafina dhe edhe me qep mirë, kështë që shpesh herë ka ardhë dhe më ka ndimu. Gjithmonë e dinë që ka dënë, nuk është problem me punu as pak me të. Kështu që e bërë shumë të letë punën edhe është shumë qëllë. Një pyetje a kësha vo me qenë se ka shumë interesime për dasma, po thirin shumë dasma, a mundet marrë Dafina në dasma, e kësha pyet, a e konë dërmen, mja njësë merë me këndu edhe në dasma. Mi kallë fitilat e lomës. Pyetja për Dafina. Dafa i kishe rru flakt 3 vjetë resht për humanitet. E di që të pëlqen teshat e lijes, e di që të pëlqen muzika jam, po du me të vetë diqka tjetër. So kilo për që në fitness, po du me ditë. Po menoj që bolo bu koncerte, videoklipe, veshje artistike, veshje skenike, po më intereson me ditë kur ka me ta bu fustanin e bardhë. A një pyte me, bo unë e kam shumë pyte për Dafinën, se po thuaj se shumë vite veç bashkë e dike i senet, pa du me bo një pyte pak ma që deqme. Dafja të ka ndodhë në herë në skenë,
me të rogë barkë edhe shka kjo bo, nëse të veç, u konë bëva ki fillimi, a gjyza shka kjo bo në skena të herë. A kjo vazhdua, o deshtë me ndërprej. Dafi, me të parën pyetje du të kocit, me të parën pyetje du të kocit, se ke ma fani më bërë që ke më mduket. Se i kom shkru edhe unë gjitha këtë më shmjaru, po e ka si të ke ma e forta. Ajo më ka ndodhë, fakta është, një herë më ka ndodhë. Jemi i kanë në Tiranë, edhe besa o kanë koncerti i fundit me DJ Calling që kena pas. Edhe pata edhe emocionin, skene, gjithka, e tani i vresha që non sot më tërqet këtë trupi. Edhe zdisha që shme abu me di i djemë, se këta non sot kërë këthejshon e ka djemët mrapa, këta më bëjshin kështu, menojshin mos ka të bëjnë nëse me nëjë kongë, nëse në zdisha që shme abu me di që bakit, më kam mirë, diçka. Edhe në fund veqë ku ma fru DJ-t edhe ku më thonë vishë që të ka ngleje edhe shansa s'ka me vazhdu më me përpumbu edhe ku ju në shku backstage mu vishë më kujtohet që Anisa më përla shumë keq me plumin se a e theke okej që so ma shpejt po këshyru me ta boti u dhe më përmihin vc thash o nuk i ka kupton thash jam të dik që kjo ke reagimi em edhe ta një mërtë shumë kja që duft me i largu du famna prej vëcis, po ma kja që mërtë pa të famna që i ka një manë cëmi. Kështu që ajo konë një eksperiencë, shumë e sikletaf të keqë dhe konë bo beqë ma me shku në Meksikana, ku se përnë këtojtë kujna shku me hongër. Edhe me dalë në skenë në kërë, mojë. Jo, së unë këtëj shumë skenë edhe... Së pëdi që ka ndodhi, që është ndodhi, veç që më konë shumë keqë. Okej. Më konë të dekë. Kallëm me njëre të këpytja e... Fajnderit, kajtë shumë. Pytja e selmes, a i kishe ruf lëkt 3 vjetë rësht për humanitet. Po. Në të rënë kështë e ba? Pa problem. Pësoj që ati... Ta është plumë i garantë më pa... Jo. Vishë, po. Okej. I kishë arru. I kishë arru. Po. Këtu e veç ki me rritën apet, kështu që... A ta lotë li e së fundit, a ta bëjsh tash. Hajtë për ta bëjsh. A shumë e së përdi sa pëjtje janë. Jo, i ndëgjumë bashkë, po ti problemi për emocioneve dhe traja, po... Jo, se më dullin edhe du persona e kësa tash së përdi që o ka ndodhë. Okej. A mi anis, apo kur mi anis me ta bo fustanin e parë? Lija për ta. Fustanin e parë, thuj Lija, zba ma kur du shë bëna fotoshooting, a kështo. Jo, nuk e di, nuk kam nëjë farë, nuk e komenu, që ato sanë e komenu ma shumë kujmë konë fëmi, edhe pse ato janë sanë shumë bukra, veç pepër cili kolekti me një herë tani, po këshyri. Okej, ta është lidhët kemë me njëra me pytjen e plumit, dhe pytja e plumit ishë, a ki menu mi anis me kënu në përdorsma, ma si s'pedam të ndë në dorsme në atërë, me kënu në përdorsma tjerëve. O, zëtë, unë e di që plumi ka pas shumë kërkesa dhe gjithë këmë thoni ju. Se ta shë dhe stili jem, ka njerë edhe du organizatorve varet prej venavi ku shkujna në koncerte, më duhet me thonë nuk mujna marrë dhe ato me performu se vinë familjar, edhe ta shë gjysën e kongve i kam provokative, nësen edhe binë siklet, nuk di asë që ka me vesh, asë që ka me knu, duhet me anis me knu, këtu kongë për 10 vjetëve esë. Ndas ma, okej, plum, jam, ja fillojnë a me knu në përdasma që ose ti në gjendje me anis me marrë do kurset për rasintit, edhe në që ose flowja është dakort me anis me marrë mësim për klarineti, kam një klarinetin shpe, e andi i mbledh bakshishin. Edhe... Alia ka me hek shumë, se ta shivin ma shumë materialet, ta shqe përdojnë ma pas. E violinist, ku kanë për e bërë në grotë? Violinist...
Ty po të boj. Okej, do me thonë në mirabjë. Ty po të boj lapë, se ti po vje, po na vjen edhe në përmbromje që po kena na koncerte që e kena, kështu që masë edhe ti po ma bon pytjen e plumit faktikisht edhe jena këto bashkë sot, edhe kena qatë lidhe që e kena, kjo është e vetëmja shansë për me anisu në me këtënullet për do asë ma shumë se ti bjen violinës edhe qatë pika tjera që për me në diqëta. Kur gjo më pakon me ditë mira o fyllit. Okej, Dafe edhe e fundit pytje ishte e float, ku në pakt sa kilogram për i qënë ku në fundit në fitness, apo në tega kështë. Uff, unë sot labë e të kalëzut drejt, po që dit në që që i mordë në shtikla, se trenira jam gjetën së dhe në përshëndes shumë ajo ka sakatu sot në fitness. Sot kom që ma shumë si ever, do me thonë, ushtrimet kanëve normal, se na famnat punona ma shumë me pjesën e poshtë në trupit. Sot rrëth mes 80 edhe 85 kila kena shty, do me thonë, me kanë. Edhe besoj që i krej që unë kanë fitness, sot më kanë një të bërti që une as vetë se mu më shelëshën vesht prej tensionit, e tash ajo kesh këshome dhe thash qa o bo edhe i vresha të që i viki muarin këshëshën do njerës dhe fundi mura vesht i kisha bërti të shumë. Të jabë zorë, me shty që ato kila. Kështu që besoj që 80-85 edhe ajo është në 70, është spedi, veç... Dhe më tonë, datin, se pas ke problem mas mu që tash me më kopa me që të nashtë. Jo, ti bile edhe mu ke do pësu di shkallam, të vam zuhu. Okej, Daf, i pa ma të pytje gjitha këto, edhe pa tjetër që i kom 3 pytje, këtu me treve që për narin për mbropa kamerës, atje gjatë gjithë kohës. Djerë moshat e rezekshme. Po, ku janë atje tretë janë bo bashkë, meritoni Visari edhe Meti. Loket atë dhe më kanë marrë shumë emocionet se one. Jo, mu po më keshët me pytjën e parë, Visari e ka bo, e ka shku Visari të vetën. A ki flutra në barkë, e në klopa, o je dashurume. I feel like a kid again. Po ndina si një... Se një... Po ndina si kur qaforja jam. Si flutur. Kështu që qaj është përgjigja jam. Meti pëthet, nëse i shëkon moshkull, qish kështë e pas qef emnin me pas. Oh, wow. Raman ose Shaban, se tëmë. Të i kemi organizator dashtë në prej Zvicrës. Edhe që më vjenë në stop me Raman ose Shaban. Se na bjenë mas shumë të më duke edhe komunikime me ta. Dytë, ta është spodi cilën ma për para. Kushtë ma rritë shpime mas shumë t'in koncertë. Eta Sharamonja është Shabani. Eta është, vërës t'ja fillojnë telefonatat të plumin. Ta qënë e mesaj javën tjetër. Edhe pytja tjetër ke prej Meritonit që ka parashtru, edhe mi ka ndërgu me mesaj, pytja e Meritonit ke, atë ka metë marak me rejnë a i kanë. Uff. Po. E që ta shi pështi pak ma shumë kila. Po. Kështë rejna i kam, po.
Kisha... Kisha... Se për shoplumin të shojtën pra pa vi. Kam e të mi doja pa dirë. A e kisha arena e kënë? Po, e kisha arena e kënë. Po s'po përmeni me emën. A jo një akoma shumë abadë? Ja, me një dorë mëj, me një mëru. Qaq mëj me thonë, veç. Shumë e kisha arena. A i kishim rrë, e kishim rrëja. Alo, dhe Gjanisa mundzi, Gjanisa me mkua pa jo si pre-workout kur shkon fitness që... Pa jo... E, që tash, apo nisëm... Së duft me më po këtë pykja. Apo nisëm e studiës u kohë, pa që i rej, ba më me kamer. Okej, a që të sohemi pak? Mas krej kësaj këtëve pytjeve, të pelqej edhe ato fjallë që të lavdun krejt këta dhe me thonë edhe Cilma dhe Koci dhe Lia, edhe Flow, edhe Plume, edhe lavdatat e qëta e lëpi. Sidomos pytja e Plumit kesh shumë shumë e mirë. Okej, ne këto momente kemi mu qëtësu pak. Nësë shkojmë për studios Dabina me kohë me rejtikën, kështë që po qëtësojme, sepse do të transmitojmë kongën edhe videoklipin, e pas kongës edhe videoklipin, këthejhemi edhe me një pjesë tjetër bashkë me Dabina të qirë. Yes, I hate you, but I love you at the same time. Yes, I hate you, but I love you at the same time. Yet my hate you, but I love you at the same time. Yes, I hate you, but I love you at the same time. Së vëllë. Unë e më fakt u qëtësova, më qëtësove. Këmës më qëtësu mba së e kënge? Okej. I hate, but I love. I hate, I love. Kështë që? Dyjat janë? Po. Dyjat, egzistojnë dyjat janë. Gjatë mënë kanë me egzistu, pashtë. Gjatë mënë kanë me egzistu njëra me tjetën. Po. Dafe, po ta për pytjem se ndoshta nuk është e jotja, po ajo pytje që është komentu rëtë rotull puna e videoklipit. Shetë sekvenca, ku është fotografia jo e kjartë. Edhe më bo shumë pytje dhe me thonë, pse? A ka dojsh Dabina më bolu, mës më vrejtë kur gjo, apo ka pas nëjë defekt gjatë realizimit, klipit, apo ka ndodhë diqka? Drejtla, one kërë këmë shiku klipin në telefon tamen, unë e artash është diqka gapi me telefon tamen. Kërë këmë drejt me një pjesë që është një sekund. Po, si blur. Si blur. Edhe që që nga rëkumi më kanë me punë, e tjere ti, kështu që thash, oke, në është ta vishmu për më do, këtë mund ka do në telefon, kër del klipi është dhe shkanë regullë. Po, thash, e downloadum klipin, e pëstum klipin, edhe Monday e kom vrejt shumë vonë që halë është, se ma vonë nuk i këshyri klipin, se të ingu kongë në non-stop, të i këshyri klipin, jo pjesën e parë, pjesën e dytë, normal që edhe në lodhna dhe fundë thamë, oke, është gjithë kanë regullë dhe vezjem të dhe i qesim klipin edhe u kry. Kështu që jo, nuk kemi pas me mbulu në esen as kur gjo, nuk pidi hala pse është që jo pjesa pak blëri. Ajo është një piti që duna me bu moksit, edhe pse hala se akum bu. Kështu që definitivisht normal duna me piti. Produksioni, Max Production, për qatë pjesëve shë nuk... Okej, unë mendesh... Nuk i di halë pëse është... Thash këta përpuna edhe përshikuesi që... Jo, shumë interesant që ma përmene, se unë kritikum haru qatë fakt, se të reguva, unë nuk i... Bas që elëshoj videoklipen, se unë e shoj videoklipen laptop kër ma dërgojnë, kështu që nuk i në YouTube me këshyrë klipin tem. E kum haru krit qatë... Qatë pjesë. Qatë pjesë. Unë në telefon, edhe plus i kom dru telefonin, si kom pas probleme me telefonin tjetë, kështu që mendjet teme nuk kanë veç nështëta telefoni ose në esen, së pëdi, veç. I di që qajë pjesa prapë që aty është, nuk i di për shfar arsye. Kështu që...
Okej, e marëm vesh. E marëm daj informacion edhe Delile, edhe Maksinonin tjetër edhe e tregon arsyen pse. Davin, kira dash më ndalë edhe pak mi kujtu se na kemi qenë në misionin e parë, Summer, një kapëm labin edhe prej asaj kohë dhe më thonë nuk kemi qenë bashkë. Unë e di që e ki pas një sukses ko gjatë madhë gjatë sezonet verës edhe koncertet kanë qenë shumë ngarkumet, në gjeshme njëna pas tjetërës, për plët të mbushme, me një sukses, Dafina Zeqirit, po, në anën tjetër në kisha dasht, tash, mas asaj periude që të kara me pushu pak edhe, okej, që të ka me të në kujtim? Prej kësaj vere. Edhe që ka të vjenë që tash, po, memorje, po, që kja. Ka shumë sene, sti, une... Gjithë një mujë ma sezones verës, i diskutojna me djemë që ishë puna merë madhe për verë, se është një sezon shumë e ngarkume, me stres, jena nervos, keshëm, ka shumë emocionet ndryshme bashkë me një bubble, që me thonë, ku jena në kretë ekipa. Kështu që aty është që ajo love and hate, a vëdin, ajo bukëria e qasaj, love and hate, kështu që mu që avë më kujtojt, qatë shumë sene ka që ndohë non-stop kër jena bashkë verës, sa që s'pëdijas ku mja fillu ma s'pare, që ka me përme ma s'pare. A të andohës gjatë kësaj sezonet verës me qajt në shabi lodhjes? Me qajt prej lodhjes? Po. Ndohë që të vjen të i këto, doke që kërkush s'pë të kuptane, kërkush... One probleme matë madhen që i kam është mu shprej. Pa. Edhe që atë sanë gjithë e pranoj. One i kam probleme që gjithë kesh kuptu në anaj sen se i kam shumë probleme me spjegu në anaj sen. Përshata edhe në rjeti sociale se zakonisht që ka të mbjen menë në tru i shkruj në anglisht se që ashtu edhe si fmi. Pa. Gjithmonë kur kom e ndu di qka e kom shkujt anglisht. Pa. Kështu që anglisht tonë e me djemë tash nuk foli anglisht, na i fjallit gjuj anglisht, po ka qatë shumë, mu i vetë një asen që mbet në tru ma sezonave të verës është qka ka me ndodhë mas 20 vjetëve. E që ajo nështë ta mërzit shumë, se qatë shmirë kalojnë edhe qatë shpejt po jetës koha, edhe po mdoke që shdo vjetë po jetës ma shpejt edhe ma shpejt, so që mërzit na, se kalojna shumë mirë bashkë. Edhe ndodhen sa në shdo ditë labë, edhe për që ta po kam problem s'pë di cilën... Cilën ditë të më dhona, pa cilën mujat, pa cilën ja, përshkak se gjitha ditë është veçan. Muj vesh me thonë që probleme matë madhen që e kena se kip, është plumin. So shumë njëri ma, dhe në kjarë gjithë përlonë kush ka mullë mëra pa plumit. Ta në mbas që asajna ka shumë do dhe tjera. Ati janis e salti që doj. Ati janis e salti, janis gjithë shka. Daf, unë e di që e vendove piercingun dhe me thonë në hundë, po a i kjo nëmru sa i kanë qëtash? Sti, do e kanë këse që e gjesën e heken. Ta është original, sa për sona e ka, nuk i di, po e... One kërë këmë bo para 2 vjetëve, nuk i këmë di që ka më bo qaqë trendi mas një viti, se kujtojt edhe mu qëfar komente ka pas kërë këmë bo. Une i di që në nëstem se ka pëlqy, se gjysën tatuve të mija, edhe plumin nuk i ka pëlqy, se plume a shumë balj, okej. Plume të doa shumë, jena koshere kështë shumë sa njënë, sjep. Ta është gjitha piercingat edhe gjitha tatujat edhe stilat edhe tjere tjere janë gjera që une prej fëminis gjithë kom pas qef me i bo, po normal, së në kalon mami, jo pëse mblen që ta është
më shmu me bo pyrësi nga shumë, po gjithmonë kom pas qef me bo një akto prej Kelis, është një këngëtare... Kom pa që kam bo plotë, se tash edhe tatuja t'ju njën trend, edhe pyrësi nga t'ju njën trend, po se kom di që bashkë që kjoj pyrësi mu jem, që kam marrë shumë kritika në kërë e kom vu këtë pyrësin, që kam me ndo tash që qatë shumë kanë me dasht popole dhe kanë me suportu që tasht, kërë e kanë pjot persona. Okay. Po... A dim pse, ku, hishë ma lakë dhe me tonë që këto javë, dhe me tonë ne kom taku një vajzë, dhe me tonë një lokal, ishe dashura një shokut, edhe po vjenë edhe hera parë që takona në Tiranë, edhe kur vjenë, pirsingun e njejtë, shishkat njejtë, të lymjen e njejtë. Jo, edhe këto i kom vrejtë. Tash, edhe... Nuk me vunë veç këto, tash, po edhe se kitë pirsingën ka mama ti. Po. Edhe se kom largu, do me thonë, po. Dy pirsingat ti kom majtë. Edhe më do ke shumë interesant kur ishe edhe... ka poso dhe fanë sa, që ajo më ka që ditë mas shumë ti. Po, unë për të me thonë... Mas shumë ti. Kure pova se, si e pova, do me thonë i tash, a e dënë da finala, fa, po shumë. Po, automatikisht, domethënë, shishka ti kish prej, e kish bërë për singun, syt po i lyke njëjt, domethënë, a din po, si ma herë që ti ke pas. Një kam vrit hala që kam zgjenume, tek që tash e kam zgjenume që një 3-4 vjeta ma shumë. Po, që po, edhe, jo, pare, jo, jo, edhe. Jo, unë e vish një sen jo. Mirë që u hapë këtë tim, se... Pa. Hala më bujnë pyti Dafina, ki me bojë dhe naj tatu, a ki me bojë dhe naj përsenje, dhe tash ajo është një pyti që une nuk i di as vetë, une nuk i planifikoj sanet prej shumë ma përparë, okej, okay, kitë përsenje, dhe naj tatu që i kom bojë, janë sanet që prej fëminis, kom dash gjithë me bojë, une prej fëminis i kom pas një stil në ashtatë që dishme, po i kom pa mes punk edhe hip-hop. I kom pas të përzime, se dhe shoshnin i kom pas që asi, kështu që më ka ndodhë shpeshare, ka njerë më duk ma e eger edhe ma e mbëllt edhe ka njerë më duk shama hip-hop anë e sen, dhe më thonë që to dy lojet, punk edhe hip-hop, gjithmon e kom përzi. Kështu që une kënoj që ato lojt muzikës që i kënoj, po që kjo është stili jam, dhe më thonë përsingat edhe tatujat, po ndodhë ka njerë në kush për ekipës ose në i shushni, në i sen që më këshyren e thonë, oh, edhe une du me bu një përsing ose një tatu, edhe gjithë e thamë, okej, okay, veç folni me qëpisë ose me naj kanë, mos të malojnë, mos të menojnë që une ja ku mi pënu naj kujtë, se tash une nuk du puna e tatuve dhe pirsingave të mija, nuk është për me a imponu asë fansave të mija, me thonë edhe ju kine me bot njëjtëm se më angullë mu muzikën ose pse e pilqeu në fansave të mija, këto janë thjeshtë sene që mu më kam pilqy gjithë, thosh stili jem, që e bojë, nuk dija ka më bo ma shumë tatuja, ma a me hek në e tatua, në e se në tash se dijet kur, se mund ka ndodhë edhe me hek një përsin që e kom pas në këthis, që e kom largu, kështu që aty në sanëve nuk e dijet, po veç mës të marrë në kur si në e... Pse ta fina e bon edhe duhet me bo? Qajo, se është shumë problem se tash normal që nuk jam unë e... Tash unë jam i njëjta Dafin që ju kanë gjithmonë, ajo është... Ajo nuk ndryshon kohë. As pak, në karakterin e po, në gjithë shka, po mendoj, po... Kur shumë kono në kërë i kom pas 16 vjetë, edhe tash kërë i kam 26 vjetë, është një dalim shumë e madhe, si tash edhe une... Jëmë plakin. Jo, po du me thonë, ka... Ka do gjëra që vinë me kohë, që vinë me moshë, dhe do njerëz e harojnë qëto... Se në normalonë, s'kam qef me pa shumë femnat qika të reja në esen të bo tatuja ose më imponu me bo tatuja se përsinga kur janë nërë 18 vjetë ose 20 vjetë. Se ka ko sa dush për me bo tatuja, ka ko sa dush për me bo përsinga, kështo që... Ashtë të bukur. Që ato sanë nuk okay, banishme një mesaj shumë i mirë. A ka ndodhë që jesë gjunë më njëz, apo këtë dashë me ra me plejtë dhe po këtë tonë, oh, që ta, se kështë dashë me pa që tu ku e kam, po diko tjetër. Ndo një herë që i kira pishmonit për diçka që i ki bo. Ka ndodhë, po, ka ndodhë. Ka ndodhë me vishme një tatu, në herë njëtën tëmë. Është për këtë tatu në qëtu. Nuk është fjolla për ku i kom bo që tatu, po
për do dizajnin brenda që u bë tatus, kështu që ja nisën me po tani do mi kshu do dizajne të tjera dhe u torçë ndjenti, ja, apo bën edhe një. Veç ndoshta është kjo një ndër tatuve që kisha lënë me menu pak më gjatë para se me bo. Edhe është vetëm ja tatu që ju në kom pak skeptik. Pse e kom bo, pse unë guta, blablabla, edhe pse sot normal egziston laseri e tjere tjere. Edhe pse nuk o që i këmë rapi shmona e sen, mu prapë më pëlqen, po nuk o që e ndjenja si kur për kong që folqe më herët. Pa. Nuk u koni tatu që ju në koni 100% e sigurët, edhe 100% e knoqën kërë e këmë bo. Kështu që nashta që kjo është e vetë me tatu, se kri tjera që e këmë bo janë tatuje që e di që s'kam i rapi shmonë kur që e këmë bo. A kështë e bo tatu në balë, emrin e plumit? Apo balë me bo? Qovë se kisha ru krytë që shumë veti selma, i kisha plumin si plum, zogun plum, në ashtë a i kisha bo tatu në i ka në kry, veç në balë. Me di që desë nesër plum e bojë në balë. Në balë e bojë. Da, para se me ikë për Amerikë, a ke me realizë me lënë diqka në i kongë, në i projekt, në i video, a do të delë? Kam e do një kong edhe një video që po kam shumë emocione. Mendes po pres me dalë projekti edhe po më vjen shumë kjerë që jam në Amerikë, kur delë projekti. Veç kam e pas një projekt shumë bombastik. Ashtë në bashkëpunim me Flowën edhe me Lumin. Ashtë një bashkëpunim që të janë njësë me kohë. E përshëndës është edhe Flowi këtu. Andi zdi ka shkoj, se andi vjene, del, hin, del. Ishtu i kemi ekipën, i kemi me viti. Veç është, sinqerisht është një projekt cilën mendjes po pres me dalë. Edhe besoj që kam një pëlqy shumë. Unë e di që e the, po ndina keq pëse jam në Amerikë edhe projekti dhe tjetë këtu, po unë e di që nuk i me mungu me shikuesit e emisionit një kafe me Labin, përshkak se momentin që do të del klipi, unë e di që ti na do të marim telefon live prej studios dhe do të kontaktojmë bashkë me ty drejt për drejt prej atjetë, edhe me të pytë për emocionet, sa në vend, qësh për doke, qësh ka shku, për pritjen, për gjitha ato, po pse jo, dhe muj me dhe me Skype t'li dhe me drejt për drejt, bo ma ki, apo e gjiron vetën, një selfie, dhe të ej, për shëndet, dhull klipi, si do që tjetë, se e di që ne jemi bashkë në kontakt që gjithkos. Jo, se disa persona, kur shkojnë në Amerikë, thonë, a, u shdok të Afina, po edhe në Amerikë ka shqiptarët, ashtë në shqiptarët jemi në tanant në botë edhe është veç dalimi i kohës, se qa që vogël po mdo këtë botë asod, sa që interneti nga ka ofru shumë. Po, nga ka ofru shumë, definitivisht. Interneti, telefoni, teknologjia, në përgjithsi, nga ka ofru shumë shpejt. Ishtë pas nga dalin do këngëtar robota, edhe gazetar robota, për ndryshe teknologjia nga ka ofru shumë. Ka gja shumë. Da, qështë të dokë sot kjo e djele bashkë me ty, një kafe më lave? A të dokë më ndryshë për jera vetja? Më pëndjenë mirë mas pari që i këto, se prej që në shkova të me valzu, thash, në është dokë labi, s'ka me pas emision. Ja, jo, labi, ka vazhdu punën, emisionin, si zakonisht. Mas pari për t'ja api komplimente për dukjen, për dokë është shumë mirë. Për dokë është inë. Shumë bukër, për inë. Si gjithmon, intervjisa si gjithash, kemi 10 vjetë eksperiencë bashkë në shtepi në radio-televizionit në stene edhe me kameramana në bile. Kështu që punina shumë shlirë, punina si me dalë mi pi kafe. Jo pashë parë si me dalë mi pi kafe, se i kishën përmena dhe dosane tjera, po
Nuk e në matone që... Të sa ne folëm ma volën e ti. Një kafe me Dafinë. Një kafe me Dafinë. Dhe që ju falëndëroj për zemërsisht të gjithë ju që jeni këtu më rana bashkë me mu. Falëndëri shumë për pytjet. Shpresoj që ju kam pëlqy për gjigjet. Edhe normalisht si gjithmoni falëndëroj edhe shikust, fansat. Unë gjithmoni kom pas ndër mardhë në këtë nivel që jam sot, me pas fansat që kam sot. Kështu që I'm living a dream. Kështu që ju falëndëroj shumë të gjithve. Okej. Falëndëri Zamr. Falëndëri shumë edhe ti. Okej. E këtë putë ja hepa përsa e di se shumit e shikusve, adhërusve, Dafit gjithmonë, të dojnë, ala, putë për mu njëve, Dafinën, kështë që i thash, këtu nuk kom hy një Instagram, ose në Facebook, apo dikur përshkak se e di që rëmuj është, prej komenteve, si zakonisht që ndohë. Këndë kërkon të ara, Dafina, zë qitë. Qëndroni bashkë me ne, tani këto momente refrenet e disa vrikongë dhe Dafinës edhe me njëre pasaj është bloku i pari marketingut 4 të emisionit një kafe me Labin e pas marketingut këthejhemi që t'jemi bashkë sërështë.